Klubi i futbollit Shkëndija është e gatshme për ndeshjen e parë eliminatore kundër TNS-s nga Walesi për kualifikim në Ligën e Kampionëve. Në një konferencë shtypi trajneri i kampionëve të Maqedonisë Qatip Osmani deklaroi se lojtarët e tij janë të përgatitur për të dhënë maksimumin dhe presin rezultat pozitiv. Siç e dini, Shkëndija nesër ballafaqohet me ekipin e TNC-s të Walesit. Gjatë përgatitjeve, rezultatet që i bëm gjatë përgatitjeve në apën shpresë se Shkëndija është e gatshme për këtë lojë. Në pozitën e Hasanit do të luajë Emini. Diskutabil është vetëm Besart Ibrahimi, ka një lëndim të lehtë në sonde në stërvitje do të vendoset edhe a do të luajë ai apo jo. Në pritje të ndeshjes së nesër me kapiteni Arment Alimi gjithashtu u shpreh mjaft optimist se me sukses do të kalojnë sfidën e parë. Mendoj se na pret një ndeshje e vështirë. Kemi zhvilluar një seancë stërvitore të mirë në Sloveni. Mendoj se me ndeshjet që kemi bërë në Sloveni kemi arritë formën maksimale dhe jemi të motivuar që të vim sa më mirë në këtë ndeshje. Uqezin të tovar në këtë ndeshje do të paraqiten me formacion të kompletuar që do të thotë se në fush do të zbresin me këtë formacion. Zahov, Betulaj, Musliu, Adili, Murati, Alimi, Taipi, Radevski, Emini, Juniori dhe Ibrahimi. Në bas të formacionit ekipi do të luaj me sistemin 4-2-3-1. Ndeshja Shkëndija TNS do të luet të martën në mbrëmje me fillim prej orës 25 minuta.